është 70 vjeç, por jeta nuk i ka ardhur si bashkëmoshatarët e tij pensioniste, i vijon të udhëtoj qindra kilometra larg shtëpisë, të siguroj të ardhurat për familjen. Ky është Ramadan Disha, i cili banon në qytetin e Kamzës, por që në orët e para të mëngjesit, udhëton bashkë me djalin e tij afro 190 kilometra, të ardhur në fshatrat e thella të Kuksit, për të marrë pataten e Shishtavecit e të furnizoj tregun e kryeqytetit. Nga Tirana e këtu, nga Kamza. Për të marrë pataten edhe për të qitë 5 lek. Për të nimu pensionin. Se e vështirë është për ju? Valla e vështirë, valla është se 107, derin 7 darkës në rrugëri. Por prodhimi dhe tregtimi patates ka një mund të madh. Vitet e fundit kjo kultur po ndeshet me shumë vështirësi. Një ndërto është edhe ikja të rinjve në imigrim. Në këto kultur, tani po merret vetëm mosha e vjetër. Cilësia e patates është e mirë, po shtash ka një gjë. Ku ka uj, ka cilësi më të mirë. Ku s'ka uj, ka ngele vogël patatja dhe nuk e preferon kush. Nuk ka prodhim se s'ka një kush i punon. Ne si s'ka kush i punon, se ka një trit, po mosha eme nuk punon orën. Që tokën që të prodhoj patatë. 80% e volumit punës së kultivimit dhe magazinimit të patates në këto zona bëhet me forcën e kraut, mungesa e të rinjve, po vën në pikpyet ekzistencën e saj. Për të mbajtur në këmbë këtë kulturë, tani sytë janë kthyer nga mosha e tretë.